Diskutojmë zotin Shyri. Profesor Shyri, përshëndetje. Përshëndetje Mirdita. Faleminderit që gjetët kohën. Besoj e ke parë projekt ligjin në shtator, tashmë baste do të rikthehen online. Mos gaboj do të jenë rreth 10 licenca. Pra, nga ajo që ju keni parë, çfarë risie dhe çfarë të mire mund të sjellë kjo gjë? Pa e kemi thënë dhe përsërisim që është mirë që si thua shu rikujtua qeveria për të marrë me një çështje që u mbyllë në mënyrë pa drejtë dhe shpresonim dhe shpresojmë akoma që të rihapen duke ose të ri legjitimohen me qënë se gjithë e kam pranuar të shmoj që i vazhdojnë tjenë në të zezë pa lishme të gëllojnë në gjithë Shqiprinë. Dhe kemi shpesuar dhe shpesojmë që qeveria të reflektonte ato që ishin problematikat dhe të i pasionte në këtë ligjë. Si partë interesuara, shoqata, si duhesh e ishë atyre kompanive që bënin, që merreshin me bastet, u përpoj që dhe qojnë në qeveri mendimet e veta ose sugjerimet e veta për atë draft që ishte pareqitur. Me të shpëshofim nga jo që pam nga miratimi, qeveri nuk është reflektuar asgjë nga ato që kemi thënë, nuk është kuptuar asgjë nga ato që ne kemi ngritur, jo si situar si përfitimet kompanive, po si rruga e vetme që një grup specialistës janë ata që janë marrë me bastet, sugjeruan si të vetme në mënyrë efikase që bastet shqiptare nga parishmëria totale që janë sot të kthehen në të ligjshme. Është fatkeqësi që nuk u dëgjuam, është fatkeqësi që qeveria nuk mori asgjë parasysh nga ato që u than, po shpresojmë që parlamenti, i cili teorikisht ka pavarësinë vetë për të gjykuar në mënyrë më objektive, do të dëgjojë, do na thrasi, do të reflektoj për disa problematika që janë problematika shumë thelbësore, të cilat do të garantojnë ose jo që bastet të rikthehen. Në krahasim ato që ju kishit propozuar si në fillim, apo dhe kolegët tuaj, ka ndonjë ndryshim te ky draft i ri apo? Jo, nuk, ato gjëra që kërkuam ne nuk janë reflektuar fare. Nuk bile janë thelluar në mënyrë çuditshme dhe më tepër ajo pretendimi i parë dhe i fundit që kishim ne që nuk ka pse që të në ligj të vendoset që duhet të jesh patjetër ortak me kompaninë ndërkombëtare për të pasur për të marrë licencën. Nuk ka qenë ky problemi, kur u mbyllën bastet, nuk u mbyllën se nuk dinin ti bënin bastet kompanisë shqiptare, u mbyllën për arsye të tolerancës që u bë aspekteve të caktuara, tolerancë e cila domethënë nuk ishte nga kompanitë e bastet, ishte nga ata që menaxhonin në nivel shtetëror bastet, kështu që mundet fare mirë të rregullohej kjo pikë, por kompanitë që u mbyllën duhet patjetër të kishin të drejtën a priori që të rifillonin aktivitetin. Kompanitë që kishin licencë ta ndërtosh të ashtë gjithë strukturën bazuar në disa artifica që pengojnë biznesin vëndas dhe i apin rrugë vetëm biznesit të jashtëm, për mendimin tonë është e gabuar dhe nuk të jetë produktive në menaxhimin e basteve në tartë. Po, mua më bëri përshtypje diçka për shumë. Ka një risit e ky ligj, i cili parashikon një regjistër elektronik të personave cilët nuk lejojnë të futet në të luajnë, fakt, online në baste. Ky regjistër elektronik krijohet me vendim të këshillit të ministrave. Pra ka një ndryshim. Më herët ishte se do të ishin, pra nuk lejoheshin le të themi ata persona problematik familjar që dhe këtu ka një ndryshim se do ta vendosi këshilli i ministrave. Nuk ka përvojë të tillë do. Nuk e ligji i mëparshëm thoshte, nëse familja, nëse njerëzit që janë drejt për drejt interesuar, po ankohen, atëherë si thua, ky person nuk ka të drejtë hyrë në pikat e basteve. Se nga do nisi kjo, nuk mundet a priori, janë shumë problematika që ne kishim adresuar, ligji kishte adresuar në 2018, unë bëllë për arsye të caktuara, por unë besoj që për të bërë një ligj duhet të jesh me këmbë të tokë. Pse këtë regjistër duhet të bëjë këshilli ministrave për shembull, dhe këtu nuk është e qartë këto kategoritë që ndalohen? Po, aty ka dhe një komision që ndan paratë e basteve që do drejtohet nga zëvendës kryeministri. Imagjino tash paratë që mblidhen nga lojrat e fatit, në zbatim të projekteve që mund të paraqiten, duhet të mblidhet zëvendës kryeministri me 5-6 ministra për të ndarë paratë. Nuk janë praktika të konsultuara, domthonë ne nuk mund të bëjmë një ligj që nuk respekton së pari përvojën ndërkombëtare, së dyti përvojën tonë specifike të basteve dhe së treti realitetin shqiptar.
aty thuhet që çdo njeri që hyn që të vendosë një bazë duhet të regjistrosh emër mbi emër e datinë. Po ku ndodh kjo? Ku nuk ndodh në Gjermani, në Angli, në Itali, pse duhet të ndodhë në Shqipëri? Don janë ca gjëra që duan unë e kuptoj, don realisht, i mirë kuptoj në dëshirën e tyre për ta bërë strikte, për ta bërë rregull, por nganjëherë kur e tepron, je kundër produktiv. Ky është problemi që ne i kemi thënë dhe do vazhdojmë të themi. Nuk mundet të ndërtosh një realitet suedez në Shqipëri. Nëse duan të bëjnë që a Suedia se ka kështu po e zëm, nëse duan të bëjnë gjëra reale, duhet të pyesësh ekspertët që din ta bëjnë dhe e kanë bërë këtë gjë. E kuptoj. Fantazia dhe fantashkencë, pastaj bëj çfarë duash. Shyti, 10 licenca në rang kombëtar, ka dhe ndryshime për sa i përket këtyre licencave, çfarë kushtesh duhet plotësojnë subjektet? Nuk është trek që ban 10 licenca realisht. Pra sa ne dim, domethënë nuk është mendon aq më tepër kushtet që kanë vënë kompaninë ndërkombëtare të tjera do jenë shumë vështira për të plotësuar licenca. Nuk duhet harruar që Shqipëria është një zonë gri në baste, nuk të vinë kompaninë ndërkombëtare. Nuk duhet harruar që bastet janë duke u zhvilluar në ilegale dhe kompaninë ndërkombëtare kanë shumë të komplikuar që të hyjnë një treg që është ilegal. Kështu që numri 10 është numër, domethënë i tepërt, por pastaj problemi nuk është numri, problemi është kush i plotëson kushtet për të marrë licencë. Dhe unë besoj që kushtet për të marrë licencë 10 kompani janë shumë. Është si puna e kompanive celulare që filluan shumë dhe se e përfunduan vetëm 2. Pra Shqipëria ka maksimumi 3-4 licenca do ishin mëse të mja fushë nëse bën siç duhet. E përsëris, janë detaje që janë shumë të rëndësishme. Megjithatë, le të shpresojmë që do ketë kohë për efektiv, le të shpresojmë realisht që të jemi unë gabim, që të jenë organizatorët e bazës të jenë gabim, po është shumë e vështirë të jenë gabim njerëz që kanë nga 20 vjet që merren me këtë gjë. Po ata njerëzit që kanë thënë që ky ligj është utopik, ky ligj do krijoj probleme, janë njerëz që kanë nga 20 vjet përvojë në menaxhimin e bazave në Shqipëri. Nuk duhet harruar në Shqipëri që është realitet tjetër nga vendet e tjera. Dhe nëse smeret mendimi tyre parasisht, unë jam i bindur që ne do dështojmë. Megjithatë, urojt mos jetë qupo, nuk duhet arruar që ku mbyllën baset, ne ju thamë, nuk mos i mbyllëni, se nuk mbyllën dot, nuk nga gjuan, dhe realitetit të regoj që kishim ne të drejt dhe pati gabim autoriteti shtetëror. Kam frikë se do përsëritet e njëjta situata dhe tani. Ndërkohë, unë kam shpletuar në fakt disa nga këto faqe, ku thuhet, ka dhe duhet që t'jen dhe 400 milion lek, e kam fjallën për licenca, duhet ngrien disa para, prap që quhet tarif licencimi dhe disa për tatimet e tjerë. Besoj ju e keni parë se e njini më dhe... Po, nuk është e drejta jo do. Në kompani duhet t'japin garanci që kanë likuiditet për të mbuluar bastet që vendosen, kompani duhet t'japin garanci që kanë soliditet financiar dhe duhet paguajnë taksë në shtetë, sepse janë duke bërë një aktivitet. Këto janë gjëra të drejta që ne i kemi përshëndetur dhe bile kemi dhënë dhe opcionet tona se si mund ishin edhe më të favorshme për shtetin. Kompanitë e basteve që kanë qenë, njerëzit që janë marrë baste janë kanë qenë dhe duan të jenë partner të shtetit. Atje ku shteti ka drejt, atje ku ligjvënësi ose ata që kanë bërë ligjin kanë të drejtë, ne u kemi thënë me shumë sinqeritet bile i kemi përgëzuar. Por për fat keq, për gjërat që ne kemi kërkuar nuk na kanë dëgjuar dhe unë besoj domethënë që kanë bërë gabim. Shyti, duke qenë se ju jeni një ndër njerëzit më të afërt sportit për shkak edhe të karrierës tuaj. Sporti çfarë përfiton nga kjo gjë? Realisht, jo në letër. Ky është problemi madh që kam unë personalisht. Sepse në këtë mënyrë si po bëhet sporti do përfitoj shumë pak ose as pak nga bastet. Sporti mund të marrë se ligji ka që në sport do mlidhen para edhe nga bingo, edhe nga kazinot e tjera dhe nga bastet teorikisht. Dhe do ndahen nga një komision ku janë shumë përfaqësues. Unë personalisht kam pretenduar dhe pretendoj që paratë e basteve të jenë sportit. Frika ime shumë e madhe e konsoliduar tashmë nga diskutimet që kam bërë është kjo. Me këtë ligj nuk do mlidhen para për sport. Nuk mlidhen. Me këtë ligj para për sportin do jetë vështirë që të mlidhen, por mëson nuk do mlidhen. Dhe nëse tentativa u bë që me situash të hapen bastet që të ngjelen lekët sportit, unë kam frikë se që këtu fillon dhe ky është shqetësimi im i madh, se punë fare domethënë unë jam isha kryetari i shoqatës bastet sepse isha një personi sportit, do të lidhte dhe duhet lidhte dhe filloj të lidhte gradualisht aktivitetin e basteve me sportin.
nëse është bërë për të mbështetur sportin, mënyrën se si po e bëjnë e kanë të garantuar që nuk do mbledhin dot lekë sportin. Mirë, Shyti, unë të falenderoj për kohën dhe për gjitha këto shpjegime, besoj do të jemi edhe herë tjera sepse kemi kohë deri në shtator, urojmë të dëgjoni dhe ju dhe grupet e interesit. Faleminderit që trajtoni si problem sepse realisht më pëlqen fakti që jeni ju të parët, jo nuk është herë e parë që jeni gjithmonë të parët për trajtuar gjëra sensibël që kanë të bëjnë edhe me sportin në këtë rast. Faleminderit profesor Shyti. Ishim Artan Shyti, një prej profesorëve të njohur në vënd ish edhe kreu i shoqatës basteve, por për të mësuar më shumë rreth tashmë këti projekt ligji, i cili pritet të miratohet në shtator.